nuk mjafton vetëm puna e mësuesit, punojnë si psikosocial, apo të gjithë strukturave tona në institucionet arsimore. Por familja është shumë e rëndësishme. Më lejoni këtu, me qënë se edhe në fakt Ministria e Shëndetësisë, po dhe më parë, folëm se sa efekt negativ ka përdorimi i tepruar i teknologjisë, i celularve, apo e iPadve tek fëmijët tanë. Më lejoni të ndaj një shqetësim me ju, që në fakt kam kohë që e diskutoj me kolegët, me ekspertët që kemi në Ministrinë e Arsimit, një shqetësim që më lindi sidomos gjatë kohës së pandemisë, kur të gjithë ishim në karantinë, dhe u vure që fëmijët filluan të rrinin në një kohë më të gjatë me celularin, iPadin, kompjuterin e kështu me radhë. Kjo vazhdoi edhe më pas, dhe më shumë e shqetësuar kam qenë sidomos gjatë pushimeve verore, kur shumë prindër, edhe miq, po edhe koleg, më thonin, fëmia im rri gjithë natën me celular, dhe pastaj flet gjumë deri në orën 1 apo 2 të drekës. Jam e bindur që secili prej jush, qoftë në rrethin familjar apo në rrethin shoqëror, mund të ketë dëgjuar raste të tilla. Janë të shumta. Më besoni, janë raste të shumta që fëmijët rrin deri në orët e vona të natës, ndërkohë që prindrit janë në gjumë, rrin me celular apo me iPad dhe duke aksesuar në informacione të pakontrolluara që gjithashtu pasaj janë shumë të dëmshme. Pra jo thjesht orët e gjata duke prishur gjithë regjimin me celularin apo iPadin, por duke parë informacione që për moshën e tyre nuk janë të rekomandueshme, që pastaj i shtojnë akoma më shumë ato fenomenet negative për të cilat folëm pak më parë. E pra, këtu të gjithë kemi përgjegjësi, sepse është shumë e thjeshtë që ta drejtojmë gishtin gjithmonë tek shkolla apo te mësuesi apo te punonjësi psikosocial. Unë do t'i bëja thirrje këtu të gjithë prindërve që ta kuptojnë që të gjithë kemi përgjegjësi. Të gjithë kemi përgjegjësi në mirë edukimin e fëmijëve tanë. Ne pa tjetër kemi përgjegjësin tonë, edhe sa herë ka problematika që shkaktohen pikërisht nga neglizhenca apo mungesa e përgjegjësisë në persona të caktuar apo punonjës të caktuar të sistemit tonë arsimor, por të mos harrojmë që dhe familja, pra siç na kërkoni ju prindër llogari ne dhe gjithë mësuesve, edhe ne do t'ju kërkojmë llogari në qofse ato njohuri dhe ato aftësi që ne duam t'i përçojmë tek nxënësit tan, ju jo që të mos na i përforconi më shumë, por të veproni në raste caktuara në drejtim negativ. Ndoshta u zgjata pak shumë te kjo çështje, por më besoni, e kam patur shumë shqetësim dhe ndoshta ne duhet bëjmë një debat të madh publik se si të gjithë të angazhohemi që fëmijët natyrisht do të jenë të lidhur me teknologjinë, sepse teknologjia është e ardhmja, sigurisht, por kjo të jetë e kontrolluar edhe për sa i takon kohës, por edhe për sa i takon informacionit që marrin nxënësit fëmijë.